Dëshmi të Krishtera. Dëgjues të emisionit Dëshmi të Krishtera në Radio Ngjallja, kemi ardhur sot në Mitropolinë e Beratit. Jemi pikërisht në ambientet e katedrales Shën Dhimitrit, katedrale kjo e kishës ortodokse në Berat, një katedrale e re e shenjtëruar para pak vitesh nga kryepiskopi Zot Anastasi. Këtu pran kemi zonjën Valentina Dhëmbi, e cila dëshiroi të jepte një dëshmi për mikrofonin e emisionit ton Dëshmi të Krishtera. Zonja Valentina, faleminderit që pranuat ftesën dhe që kontriboni në ciklin e emisioneve Dëshmi të Krishtera. Faleminderit juve. Çfarë mund na thoni në lidhje me fëmirin tuaj, sepse në bisedën që neve nisëm pak më parë, kishit kujtimi nga fëmiria juaj, pra rreth besimit, rreth kishave, diçka konkretisht? Unë nga fëmiria ime mbaj mend që kam pas një gjyshe shumë besimtare. Shpesh ajo më merrte mbaz vetes në gjitha kishat që shkonte. Shkoja me shumë dëshirë, dhe që në atë kohë unë krijova atë besimin e madh në Zot, sepse gjyshja të tillë më interpretonte. Nga feja ne morëm edukatën, morëm sjelljen e mirë, u bëm njerëz për sëmbari. Pra, gjyshja ishte, si thuash, ajo që ju udhëzoi në kishë, ju udhëzoi në besim. Gjithnjë gjyshet janë ato që drejtojnë fëmijët, dhe kam dëgjuar që shumë fëmijë, shumë të rinj, përfshirë edhe këtu të brezitim, që jemi në i moshë të rritur, besimin thonë e kanë marë pikërisht nga gjyshrit. E janë ata modelit të besimtarit që në ndimojnë. Por, diçka në lidhje me vitin ogurzit 1967, ku të gjithë në Shqipëri, por edhe këtu në Berat, pa tjetër përjetuat një periudhë shumë të vështirë me gjurmë të këqija që la ai vit në ndërgjegjen dhe në kujtesën tuaj. Çfarë mund të thonin në lidhje me kishën këtu në Berat? Çfarë ndodhi? Një ngjarje shumë e rëndë për familjen, më saktë për gjyshen dhe për mua që isha besimtare mbas saj, ishte dorëzimi i ikonave që partia donte të mblidhte që ta shkulte besimin nga zemrat e besimtarëve. Pra, flasim për ikonat e kishave. Po, ikonat që i kishim ne në familjet tona. Pra, edhe për ikonat. Ikonat që kishim ne në familje. Ne kemi pasur ikonën e Shën Kollit. Dhe mbaj mend që gjyshja i ndiste kandillat e tij dhe ishte një bukuri, një madhështi që i jepte. Pra, u bën një thirrje që edhe ikonat e shtëpisë madje të dorëzoheshin. Shtëpive të dorëzoheshin. Imat në atë kohë ka qenë komunist si gjithë të tjerët dhe i detyruar edhe nga partia që duhet ta fillonte nga familja e vet këtë punë, megjithse më parë ai nuk e kishte ndaluar nënën e vet me një fjalë gjyshen time për ta bërë këtë besim, por i detyruar nga partia duhet ta fillonte nga familja e vet. Mirpo gjyshja nga që ishte besimtare jashtë mase, ai nuk kishte guximin vet që t'ia merrte. Dhe ne kemi pasur një burrë në hallës tonë, papa Mjali ndjes pas. Në përmjet ti, bashkë me të, erdhe në familje dhe i morën ikonën. Gjyshja ime kaloi në një gjendje jashtë maset të rënduar, ikonën e Shën Kollit. Ka qenë një ikonë shumë e bukur, me gurë, që kur ndizësh ikona, kandilja, ajo vetëtin të jipte, vezëllon të jipte, të shatë them një madhështit ja zakonshme dhomës. Dhe e pyes gjyshen atje dhe i them që si ndihesh, gjyshes ne i thoshnim ato, si ndihesh ato sot? Unë atëre kam qenë 13 vjeç dhe kam shumë të freskët atë bizet në mendje dhe sot tha më duket tha sikur më ka vdekur një nga djemt. Dhe më thënë ajo ikonun e bas vlerësonte njësoj me fëmijët e saj. Dhe unë e shtym tej dhe i them që kush të ka vdekur? Ai që më mori ikonën sot. Dhe më thënë, për te ishte një vdekje. Këtë s'kam sa të roj, s'kam për të arruar dhe të hequr nga mendja ime. Për ironi të fatit, Imat ka qenë kryetar i frontit lagjes, ku ne banonim. Dhe mbasi u mbyllën kishat, qersat e kishës, jalan Timeti.
Dhe ai, pavarësisht se ishte komunist, ato i mbajti me shumë besnikëri. E ruan të kishën, se thoshte sepse është një pasuri e shtetit, një pasuri e popullit, dhe nuk duhet prishur. Mirë po, ashtu si që ne shqiptarët treguam që edhe brenda nesh ka njërës që nuk e duan vërtet besimin ortodoks, i matë mbanë të qersat e derës, ndërsa të tjerët hynin nga qatia dhe e vodhën dhe e shkatruan kishën nga brenda. Pra bëhet fjalë për kishën e? Kishën e Shën Spiridonit në lagjen Goricë. Kujtime që unë s'kam për t'i hequr kur nga mendja, do të më shokërojnë gjithë jetën time. Pra, dhe babaj me gjithë se i shërbent ati sistemit atërshën, prap a i në prap, thelb në zemër? Në thelb në zemër, a i e ruajti, në fakt a i e thoshte si një trashgimi kulturore, por thel a i shte... Besonte, nuk mund t'a them, po që a i shte njëri i pakëzuar, njëri që kishte vënë kuror, pavarësisht domethënë me dëshirë apo pa dëshirë, po ndoshta dhe fuqia e Zotit aty kishte dhënë një besim që kishte pra respekt dhe frikë perëndie në një farë mënyrë, në një farë mënyrë kështu mund ta interpretojmë. Pavarësisht se ai e thoshte sepse ishte dhe i detyruar ndoshta nga partia, nga sepse ai rrim lirë patjetër si... nga partia patjetër që ishte indikuar, por ishte edhe indikuar më parë dhe nga gjyshja që i kishte transmetuar besim. Normale. Vinin njerëz për shkak të Shën Spiridon në periudhën e komunizmit. Vinin, frekuentonin kishën? Po, fshehurës. Po më shumë ka qenë frekuentuar kisha e Shën Thomajtjes, prapë në atje shkonin për shembull kur fëmijët kishin provime, kur kishin një sëmundje, kur kishin probleme halle të ndryshme të familjes, ndisni qirin nga jashtë kishës tek ata shkëmbin që janë që mbi tash vendosur kisha. Me një besim shumë të madh. Më kujtohet atëherë që gjyshja ne ndiqnim se kam pasur dhe një xhaxha dhe i ka vdekur ndjes pas dhe i ka qenë besimtar i madh. Dhe ndiqte radion e Grekut. Dhe ne i dinim të gjitha, domethënë festat fetare dhe i festonin fshehurës. Pra dëgjonin radion Grekë. Valët cili vinin nga Greqia. Vinin nga Greqia edhe ne dhe kështu orientoheshim dhe festat dhe, të kremtet fetare. Po dhe e dinim domethënë se kur binte Pashka, kur binte Shën Lazri, kur gjitha, domethënë, çfarë festash ishin dhe ne i festonim në atë guaskën e ngushtë, domethënë gjyshja xhaxhaj, un vllai im, domethënë gjyshja na mbante kështu, pavarësisht se ne nuk kishim mundësi të kungoheshim, mbanim kreshëm vet. Gjyshja bënte me ato, ndoshta nuk ka qenë shumë, domethënë strikte. Ka qenë strikte, na jepte ver, na bënte mesh vet, kishte atë mblacin që bënte. I bënte këto, po s'kishte ku ti, po ajo përpiqesh me çdo fuqinë e saj që ne mos na largonte nga rruga e Zotit. Po bënte çdo lloj përpjekje që bënte çdo lloj. Bënte ato mbietonte tradita e krishterë ortodokse. Bënte vezët për Pashkë. I ngjyente edhe thoshte që na i qëronte vetë vezën, i mblidhë të kolovecqat që mos të bini në sy, që na i shikonin të tjerët. Edhe se ku e gjente vendin pastaj për të jetur, ishte puna e saj, nisë me një veshtje. Rast di për kishën e Shën Mikaelit. Kishën Shën Mikaelit që është këtu në Kodër, faqa të Kodrës. Po, po është shkambi të Shën Mihilli që i themi ne këtu në Berat. Atje kam dëgjuar që një djalë nga Fieri ishte shfaqur në ëndër,
kishat ishin hapur, do të thënë bëhet për këto vite mbas po. Mbas 90-s. Po. E kish dalë në ëndër Shëmilli dhe kishte thënë që duhet shkosh tek kisha ime që është në Berat. Dhe e bjen me barel. Në orën 10 të natës e bjen me barel, ishte i paralizuar. Fjetën aty me njerëzit, domethënë fjetën ndënjën në kish, në kish. Dhe të nesërmen ai djal zbriti me këmbët e tij. Domethënë nuk zbriti më me barel dhe u shërua. Kjo është një histori. Kjo është një histori e vërtetë. E vërtetë që qarkullon dhe këtu në komunitetin tuaj. Diçka në lidhje me hapjen e kishave këtu në Berat? Mbaj mend kur janë hapur kishat, shumë besimtar u mblodhën me iniciativën e tyre. Më thënë ka qenë një fest, më thuash, një fest shumë e madhe. Është hapur fillimisht kisha e Shën Spiridonit në Goricë. Ka pasur shumë njerëz, shumë të gëzuar. Dëshmi të Krishterë.